9 muaj pas konkursit për inverter nisi procedura për dhënien e vouchereve me vlerë prej 500 eurove për 6.000 familje. Ministria Energjetikës ka bërë të ditur se ka nisur procesi i dhënies e vouchereve për blerjen dhe instalimin e kondicionerëve inverter me efikasitet të lartë. Këto voucher janë të destinuar për familje që plotësojnë kriteret e thirrjes publike, të publikuar në faqen e Ministrisë së Ekonomisë më datën 1 shkurt 2024. Si pas programi 2024 për inkurajimin e eficiencës e energjisë në familje, janë dhënë mbi 6.000 voucher për kondicioner me inverter. Është rëndësishme të theksohet se konkursi dhe përzgjedhja e përfituesve u menaxhua nga Ministria e Ekonomisë, i cila ishte përgjegjëse për vlerësimin dhe përzgjedhjen përfundimtare të qytetarëve që plotësojnë kushtet. Pas përzgjedhjes, Ministria Energjetikës ka marrë përgjegjësinë për organizimin dhe zbatimin e ndarjes së vouchereve para fillimit të sezonit dimëror. Vaucheret do të merren në zyra të posaçme rajonale, të hapura vetëm për këtë qëllim. Vendodhja e saktë dhe orari i punës së zyrave do të publikohet më tej në faqen e internetit të ministrisë. Qytetarët mund t'i përdorin vaucheret për blerjen e kondicionerëve inverter, jo më vonë se data 30 nëntor 2024. Pas kësaj date do të konsiderohen të pavlefshëm. Si pas shpalljes publike për përkrahje financiare për mes ndarjes së voucherve për blerje dhe instalim të kondicionerve inverter, për konsumatorët në nevoj për vitin 2024, ofrohen bono për 27.000 denar për personat me të ardhura më të ulëta me 2 antar dhe 35.000 denar për anviseri me 3 antar. Për anviserit me 4 antar parashihet kupon prej 30.000 denarëve, ndërsa për anviserit me 5 ose më shumë antar 45.000 denar.